Punë e madhe. Shiko, i ka thonë kundër unë e shoh pak ma ndryshe i ka thonë kryetarit i tij, i kanë thonë anëtarët kryesisë, nuk është pak. Mos e kqyr, Fidan, që heqet fotografia, po. Mund me hy në atë korpusin e lirisë së shprehjes. Nuk jemi mo në komunizëm që rrotullimi i fotografisë së shokut Tito të ka çu në burg. Jo, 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 jo. Po nuk është ne nuk e thashë kështu. Po jo shembull veprimi strategjik politik është i dobët, është i keq. Shiko, ka ata që e don mirën partisë, kuptohet. Qëllimi e justifikon mjetin. Lladrovci ka po, përdorur mjete jo statutore për me ardhë te fitorja dhe e ka mri. Tash, me qenë se unë e pash në një që Agim Aliu përmendi Kushtrimi, thot që ajo është një aset i mirëseardhun në PDK dhe o PDK është aset i PDK, derisa Memli Krasniqi ka kurajo me i thonë njerit urime fitorja. Derisa unë e menoj që kjo situatë mund të tejkalohet sepse unë e kuptoj se në partit që fillojnë mu bon reformat thella. Del që kanjëherë njerëzit nguten edhe nuk i kanë parasysh gjithë parametrat gjatë reformës dhe mund ta lëndojnë dikon si në këtë rast që është lëndu zoti Lladrovci. Dhe e kanë një farë mënyre e kanë anashkalu për kandidat. Por, ja që mund, ky është kthy fuqishëm dhe një kërkim falje mund ta sjell këto prap në ambientin që thom, shtatin e vet. Ti po është i rikuperueshëm në këtë po, moment? Unë menoj se po, sepse A ka autoritet shiko, Lladrovcin, në po, Lladrovci me të pos PDK. Nuk ka mo subjekt politik që e rikuperon ose e përfshin në radhët e veta. Unë në s'paku nuk besoj. Po mirë, jo, po në të bën partinë e vet. Faktor pra. Që i rikuperon këta që të bëhen bashkë brenda ombrellës PDK. Po, mendoj që po, unë po Dëgjom, thom. Në rast se PDK don një farë forme, don me tregu që është parti, nuk duhet me kthy zotin Lladrovci më në PDK. Nuk duhet? Nuk duhet me kthy. Ky është mendimi. Po kjo është ti shiko. Partit totalitare Jo, ose komuniste, ku kanë një los me diçka, ti jo veç që të kanë përjashtu, po ke shku në burg. Në rast se Halil unë ty si kryetar... Një parti demokratike, edhe e lejon më njërin me bo një gabim? Po s'është ky gabim. Po çka është ky? Po atentat çka bo be Fidan? S'është gabim, ka dalë veç pak. Jo, jo, po ka dalë Halil, s'është ky. Po është për të me një movar nuk lidhen. Je ka e merr shumë sportivitet këtë punë. Jo, ky nuk ka pretendime mu bo shefi PDK. Kompetenti. Jo, s'ka thonë s'paku, se ka deklaru kur. Legjitime.